Në bashkinë e Lezhës vijojnë investime që kanë të bëjnë me procesin e rindërtimit, riparimit e përforcimit të pallateve të dëmtuara dhe eliminimi plotësisht i të gjitha pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Puna është përqendruar në ndërtimin e 9 pallateve të reja, si dhe përforcimin e krijimin e ambienteve të përbashkëta në 39 pallate të tjera. Kudo punohet me intensitet dhe ritme të përshpejtuara të grafikëve. Ajo çfarë ka arritur Bashkia Lezhë deri tani në këtë proces i ka tej kaluar pritshmëritë e qytetarëve dhe banorëve që presin të strehohen në këto apartamente të reja, më të forta, më të bukura, më komode e më funksionale sa ato që u dëmtuan nga tërmeti. Këtu, në mesin e lagjes Beslidhja, ku ishin më parë pallatet që u shëmbën, vazhdon puna për ndërtimin e bllokut të ri të pallateve dëmtuar nga tërmeti dhe ku pritet të strehohen 95 familje. Ky është dhe kantieri më i madh i ndërtimit dhe siç shikoni nga pamjet punimet gradualisht po i afrohen fundit. Qytetarët shprehin vlerësim për kujdesin që po tregon bashkia, kreu i saj Pirindreu dhe mbeten të befasuar për intensitetin e lartë të punimeve. Unë jam banor i vjetër këtu, lindur në këtë vend, mund këtë vend, shohni këtë pallat këtu, lindur rritur. Kanë avancuar shumë me punimet, kanë punuar në mënyrë ritmike, me orare të zgjatura çdo ditë. Unë, domethënë, duke qenë këtu afër, në distancë 20 metra, domethënë, sot e shifshe, domethënë, murin 1 metër, dhe nesër e shifshe murin e mbarum dhe ca vetëm, në mënyrë fantastike, domethënë. Nuk duhet bëj reklam, nuk duhet, sepse unë jam në natyrë kritike, por, sinqerisht, për çka kam pa me sy, them halal, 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 gjithçka. Të gjitha ndërtimet që po bëhen, mas tërmetit, e janë rekordet. Po unë rekordin e shoh në qytetin tim. Kjo ndërtesa që shef këtu mrapa, rrogu, mu s'ma ka marrë mende që mund bëhet për me hymi për vitri familjet. Kjo është një respekt i qeverisë tonë për popullin e ti. Unë për diçka, unë kam qenë emigrant Greqi. Edhe sot që unë sot jam Shqipëri, para 12 vjetëve koroj një tërmet shumë i fort në Athenë. Hala njerëzit jetojnë kondinjerë. Pjerinin ka ngullë kam për dhe gjëra dhe është merit e tia, si gjutarë bashkijet. Po ta parë qytetin si një familje ti. Kjo është vlera kryetarit bashkisë. Për t'i bërë apartamentet më të ngrota në dimër dhe të freskëta në verë, fasadat e këtij pallati janë veshur me kapot. Kanë mbaruar savotimet e jashtme dhe po jepet dora fundit bojrave dekorative. Ndërkohë, në mjediset e brendshme thuhet se të gjitha apartamentet janë bërë gati për futjen e familjarëve. Cilësia punimeve të kryera është teknologjisë më të avancuar ndërtimore. Ndryshe nga çdo pallat tjetër ndërtuar më parë, të gjitha dhomat e apartamenteve të këtij pallati janë shtruar me parket. Vlera e këtij projekti financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit shkon në 468 milion lekë. Kontraktori Bashkia Lezhë, duke ndjekur nga afër rrecurinë e punimeve bashkë me firmën ndërtuese, po bëjnë të gjitha përpjekjet që brenda këtij viti 95 familje të këtij pallati të sistemohen në apartamentet e tyre të reja.